në këtë ditë ndërkombëtare të gruas, edhe vetë Putin ka gjetur kohë të falë 52 gradë të dënuara, ndërsa në Shqipëri nuk kanë përfituar për tyra as grada as meshkuj, për shkak të amnistisë që ka ngecur në ngërsh, dhe që vetë dënuarit kanë cilësuar si një diskriminim të drejtave të tyre për shkak të interesave politike. A duhet ishte zgjidhur tashmë? Unë besoj se ka qenë e gjithë mundësia për të patur një zgjidhje të drejtë edhe për këtë çështje, por është qartë që janë manovrat e majorancës e cila përpiqet me çdo kusht të realizoj agendat e saj për të mbrojtur personat përgjegjës për shumë afera në mënyrë që të marë votat e disa deputetëve opozitar apo pseudo opozitar. Pra kjo është tjetër çështje, por pa si diskutim që krat nënat dhe vajzat janë persekutuarat më të mëdha të kësaj qeverie dhe të këtij regjimi, pasi të gjithë treguesit social, ekonomik dhe bara e zakonshme që është rënduar mbi familjen shqiptare, në radhë parë ka rënë mbi gratë, ka rënë mbi nënët, ka rënë mbi vajzat, të cilat po kështu kanë qenë edhe viktimat kryesore të dhunës, që ka ardhur për shkak të akumulimit të tyre problemeve. Janë me qindra gratë të vrarë apo të vetë vrarë për këto arsye, raste pa fund të dhunës në familje, rritja e numrit të divorceve, të aborteve, është një krizë e madhe që vjen nga mungesa e politikave për fuqizimin e familjes, për fuqizimin e gruas edhe të rolit të saj në shoqëri dhe në familje. Thotim edhe, Firi ka qenë një nga hambarët e mizegjes, ndërko që tokat për mbeten dirë, fermerët ankon për subvencione, blektorët për ishesin në baptit, shkolla për mbeten bosh, fshatër bosh populore, nga në atjetë partija socialize thotë se kemi 20.000 antarësimet të reja, cili është mendimi juaj? Tani, kjo puna të arsime si ato 1 milion pemët e Tiranës, dhe më thonë dhe vërteta është që këtu edhe derat janë përgjysmuar vetëm në një vit, nga vitit 2022-2021, ashtu si kurse janë përgjysmuar gjedhët, ashtu si kurse janë përgjysmuar timtat, edhe ashtu si kurse i pjesë e madhe e serave janë braktisur, apo janë dhënë me qera, për shkak të pamundësisë përfitimit prej tyre, sepse të gjitha taksat janë rritur dhe është e pamundur për të jetuar me dinjitet në fushën e bujqësisë, në fushën e blegtorisë, sepse nuk ekziston zero mbështetje nga shteti për të mos thënë që ka pengesa pa fund. Ndërkohë që përmes kontrollit të pikave të grumbullimit, përmes kontrollit të tregut, janë shkatruar interesat e fermerëve, interesat e prodhuesve, të cilët kanë humbur interesin, edhe kanë qenë detyruar të bëjnë edhe greva, të cilat edhe ju i keni raportuar për të imponuar një respekt minimal për djersën dhe për kontributin e tyre. Është interes i rilindjes shpopullimi i Shqipërisë, dhe shpopullimi i Shqipërisë fillon nga shpopullimi i fshatit, i zonave rurale, edhe nga ato zonat që kanë qenë dhe janë hambari i vërtet i vëndit tonë, si që është edhe Mizeqea. Dhe ajo rastësisht, edhe goditjen më të madhe, e ka pësuar Mizeqea, ka pësuar qarku i Fierit, sidomos sa i takon biznesit në fushën e bujqësisë. Për të mos folur pastaj për braktisjet totale të turizmit në qarkun e Fierit, edhe të faktit që ende janë të shumtë ata që edhe në Shqipëri, kudo tjetër nuk e dinë që Fieri ka një vijë bregdetare, e cila është pothuajse sa ajo e
Slovenisë. Ndërkohë, zoti Meta, sot është shtyrë sërish seanca për ish-kryeministrin Sali Berisha. Si e parashikoni fatin e tij, duke qenë se jeni një njohës i mirë i realitetit shqiptar dhe një alat i ngushtë? Tani, ju e dini se pak ditë më parë u mor një vendim tepër absurd, siç ka qenë gjithë procesi nga fillimi kundër zotit Beleri, të cilin unë e përmenda dhe më parë. Pse takon zoti Berisha, kam thënë më përpara që kjo siç është 1000% politike e cila synon e urdhëruar nga Edi Rama publikisht, e cila synon izolimin e tij me shpresën për të diktuar dinamikën brenda kampit opozitar dhe për të nxitur përçarje, por besoj se mitingu i 20 shkurtit dha një mesazh shumë të fuqishëm dhe absolutisht përpjekjet e tij për të shkatruar pluralizmin politik me qëllim shkatrimin përfundimtar të llogaridhënies janë të pashpresa. Shumë shpejt do të rivendoset trendi kushtetues në vend dhe të gjithë do të bëjnë përgjegjësi për shkeljet e kushtetutës, për shkeljet e ligjit dhe për nëpërkëmbjen e të drejtave të qytetarëve shqiptar. Vota e migrantëve mbetet rrezik për 2025-ën, premtimi pa mbajtur. Partia e Ilirisë ka qenë dhe është vendosur për votimin e emigrantëve kudo ku janë. Ai që ka të merrë është Edi Rama, por ne do të bëjmë çdo përpjekje brenda mundësive tona që ata ta kenë këtë mundësi që të japin votën e tyre atje ku jetojnë, sepse është vetëm kontributi i tyre që ende mbijetojnë shumica familjeve shqiptare. Ne dim shumë mirë që me pensionet skandaloze të kësaj qeverie, që nuk dalin as për ushqime, jo më për ilaçe për të paguar energjinë elektrike, fatura të tjera, nuk do të kishin ngelur as 10% e pensionistave në këmbë, por janë fëmijët e tyre, janë tafnit e tyre në emigracion, të cilët kontribuojnë në mënyrë të vazhdueshme për ta. Na edhe programi ynë për pensionistët që e kemi bërë tashmë shumë të qartë, është një program pak thimpas dhe është një program i cili do të gjejë mbështetjen e gjithë pensionistëve anë mban Shqipërisë. Faleminderit.